Fëmijët e qendrës multifunksionale Horizont në Fierë kanë festuar së bashku fund vitin. Me përkushtimin e mësuesve e drejtuesve të qendrës, ata kishin përgatitur një koncert artistik, i cili është duar trokitur nga të pranishmit. Pjesë e festës organizuar nga këta fëmijë është bërë edhe kreu i bashkisë së Fierit Armando Subashi, i cili ka theksuar se vëmendja për këtë kategori nuk do të ndalet, madje të tjera projekte pritet të zbatohen gjatë vitit të ardhshëm. Ushtimi edhe i personelit do të jetë shumë i madh në qendrën Horizont. Falë edhe deputetëve tanë të mrekullueshëm në vendin e Shqipërisë. Ne arritëm që të siguronim një mbështetje financiare edhe nga qeveria shqiptare për qendrën Horizont. Pra, në qovë se deri sot, ajo është përballuar 100% me fondet dhe buxhetin e bashkisë, tashmë nga viti që vjen do të kemi edhe një mbështetje financiare nga qeveria shqiptare. Për të gjithë fëmijët e qendrës multifunksionale Horizont, u shpërndan edhe dhurata simbolike, përgatitur me shumë dashuri nga bashkia e Fierit.